Pas përgjimeve që janë publikuar së fundmi në YouTube të zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike të Kosovës, përfshiktue dhe kryeministrin Hashim Thaçi, deputetë opozitës kanë deklaruar se këto telefonata konfirmojnë edhe njëherë se kuvendi Kosovës kontrollohet nga qeveria. Në intervistë për Kohën Ditore, deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Lufti Aziri ka thënë se nga këto biseda me zyrtarëve të PDK-s, ftohet që ekzekutivi e cakton agjendën e legjislativit. Ndërsa nën kryetari vetëvendosjes në kuvendin e Kosovës, Glau Konjufca, ka thënë për të njëjtën gazetë se parlamenti ka shërbyer për qeverinë si një trampolinë e projekteve të partisë në pushtet. Ditën e shtunë zyrtarët e Ulexit kanë pranuar publikisht se kanë përgjuar kreun e PDK-s Hashim Thaçi dhe eksponentë të tjerë të kësaj partie. Në një nga telefonatat, Thaçi dëgjohet të thëriste kryetarin e kuvendit Jakup Krasniqi me emrin Jakupovski, ndërsa disa zyrtarë të tjerë kërkojnë edhe përjashtimin e tij nga partia. Kosova e kanë qenë në përgatitje